Shqipëria ka probleme të theksuara me monitorimin dhe raportimin e ndotjes në mjedis. Ndaj përzidhjen e kësaj problematike të trashëguar, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit sugjeron ngritjen e sistemit të inventarit kombëtar të gazeve me efekt serr. Ky është një aplikim më sakt i konventës që është nënshkruar që në vitin 2015, pra marrëveshja e Parisit të ndryshe, e cila lidhet me ndryshimet klimatike dhe me efektet serr, të cilat çdo shtet antar, i vogël apo i madh, efektet të mëdhaja apo të vogla realisht emeton në mjedis. Sipas dokumentit të hedhur për konsultim publik, Njësia e Re do të monitorojë sektorët që kontribuojnë më së shumti në ndotjen e mjedisit, si energjia me proceset industriale, buqësia dhe përdorimi i tokës, mbetjet apo tretësit organik. Dy emetuesit më të mëdhenj, që janë dioksidi i karbonit dhe gazet metan, vijnë kryesisht apo dhe NOx-et që vijnë nga industria e përpunimit të naftës. Janë disa nga emetimet kryesore dhe ne kemi industri. S'temi që kemi të paktën për depozitimet e naftës apo për nxjerrjen, ne kemi industri goxha të mëdha që punojnë në Shqipëri. Në fund të marsit të çdo viti, gjetjet e mbledhura nga monitorimi i ndotjes do t'i raportohen Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, ndërsa kjo e fundit do t'ia çojë ato institucioneve ndërkombëtare. Pra ky ligj thjesht ne na jep një mjet matës të emetimeve që Shqipëria aktualisht jep. Pra thjesht do bëhet një inventarizim për të cilin është përgjegjës Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe ky lloj inventari duhet të jetë publik dhe duhet gjithashtu të raportohet edhe konventës vet. Monitorimi i shkarkimeve të gazeve me efekt serr është një detyrim që lind edhe nga strategjia për ndryshimet klimatike që u miratua pak kohë më parë.